Ene tepi llafin, ene grueti, ene blana tapin llafin. Se mos u vi me ballonë tuj, me ballonë me helikoptere tuj. Përse për me shpi? Me të qok që e kum. Ene s'tremem as milicies kurgjysh. Ene të m'dalim nani tuj me ballon. Da shihni çfarë burri jam e çfarë rrafani jam. Po i bjen ma mrena llafit, ene ti vetën dhejt, ene grueti tapin llafin. Ene bie te blana. Se mos u vi me helikopter po me ballon tu vi në mingjo. Te da shihni çfarë burri jam e çfarë shoku kom. Te da shihni çfarë burri jam e çfarë rrafani jam. E çfarë shoku kom. Vetëm dhejt. Tani pi blanës dunjon dy se bojn, e s'dojn besoj. Po i bne llafin, se mos u vi me ballon e me helikopter. Ta dini, pi mirë rrafani. Se unë uap uap rok uap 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 ama. Dhe tu vi me ballon mos tani. Dhe tu lënje për shpëje. Ene me helikoptere tu vi, ene me ballon. Ta dini çfarë burri jam e çfarë rrafani. Me këtë qokun që e kom unë. Atë e da shihni çfarë jam. Nuk o mërë tu vi ashtu ama. Pa të më nervozoni se unë e u vi. Me këtë qokun që kom unë.